Kreu i Lëvizjes vendosi njëherë kandidati për kryeministër nga kjo parti, Albin Kurti, gjatë ditës së sotme ka pritur në takim përfaqësuesin special të Norvegjisë për Ballkanin Perëndimor, të shoqëruar nga ambasadori i Norvegjisë në Kosovë. Në këtë takim u fol për zgjedhjet që po afrojnë, për gatitjet që Lëvizja vetëvendosje është duke i bërë, si dhe për procesin e certifikimit të subjekteve politike. Sa i përket certifikimit të subjekteve politike nga vetëvendosja, theksuan se e kanë njoftuar edhe Bjornstad për ankesën e dërguar në Gjykatën Supreme.